Jemi rikthyer në studio, në pjesën e parë u ndalëm tek ngjarja e ndodhur mbrëmjen e djeshme, atentati ndaj një të riu 28 vjeçar, dhe ndërkaq tani do kalojmë në ngjarjen që na tronditi të gjithëve tek vrasja e 14 vjeçarit, nxënësit të shkollës Fanoli, por më përpara dua të lexoj një informacion të fundit, sepse ka përfunduar ekspertiza se çfarë u gjet në makinën e Claudio Prendit, pra që u vra mbrëmjen e djeshme. Ka përfunduar ekspertiza paraprake e mjetit G-klas me targ AA404ZJ, në të cilën e cila ishte në përdorim të Claudio Prendit, që u vra në një atentat mes natën e kaluar. Sipas asaj që raportohet, në mjet nuk është konstatuar asnjë send i palishëm. Në makinën gjyrgri janë konstatuar 5 gjurmë plumbash, që ne na konfirmoi edhe kryekomisari, ku pjesën më të madhe janë marrë në xhamin e parë të mjetit. Brenda mjetit janë konstatuar gjurmë të shumta të gjakut, që i përkasin 28 vjeçarit, dhe duke qenë se nuk është konstatuar asnjë send i palishëm, dyshimet e policisë shkojnë në pistën se viktima nuk ruhej nga ndonjë sulm, por sipas burimeve mësohet se policia ka arritur të siguroj informacione mbi një aktivitet të dyshimt që 28 vjeçari kishte filluar para pak kohësh.